Ju falenderoj që keni qëndruar në shtëpi dhe keni ndihmuar në parandalimin e përhapjes së koronavirusit të ri në Shqipëri. Sot, përmes këtij videomesazhi, dua të adresoj dy çështje që na kanë ardhur në formë të pyetjeve nga nxënës apo mësues, por kanë ardhur edhe nga disa gazetar këto 2 ditët e fundit, të cilët kanë përshtypjen kanë marrë shkas nga një keq raportim i numrit të nxënësve që po marrin pjesë në mësimin në kushte shtëpie. Çështja e dytë që dua të adresoj ka të bëjë me vlerësimin që mësues po bëjnë nxënësve gjatë kësaj periudhe. Por të filloj me të parën. Siç e dini, dhe dua t'ju rikujtoj të gjithëve, ne po punojmë në 2 forma me nxënësit tanë. Forma e parë ka të bëjë me transmetimin e leksioneve që mësues po xhirojnë për nxënësit e tyre dhe po i transmetojmë në radio televizionin shqiptar në 3 fasha gjatë ditës, në orën 10:30, në orën 13:30 dhe në orën 18. 98% e familjeve shqiptare kanë televizor në shtëpi. Këtë e dim nga statistikat që mblidhen nga Instituti i Statistikave ndër vite. Pra jemi të sigurt se një pjesë e madhe e nxënësve tanë po i shohin leksionet në radio televizionin shqiptar dhe në këtë formë nuk po mbesin mbrapa me mësime. Forma e dytë e punës ka të bëjë me komunikimin direkt mes mësuesve dhe nxënësve, duke përdorur platforma të ndryshme online apo edhe rrjetet sociale. 97% e të gjitha familjeve shqiptare kanë një telefon celular kryesisht smart në shtëpi. Dhe kjo është arsyeja edhe pse po arrin që të jenë në komunikim të drejtë për drejtë mësues dhe nxënësit në një masë shumë të madhe. Ata nxënës dhe mësues që kanë laptop apo tableta në shtëpi kanë arritur të përdorin edhe platforma më interaktive që rikrijojnë klasën virtuale. Ndërsa mësues dhe nxënës të cilët kanë vetëm telefon celular kanë përdorur kryesisht rrjetet sociale për të xhiruar leksione, për të kthyer përgjigje në pyetjet e nxënësve, për të bërë detyrat e shtëpisë dhe për të marrur vlerësimin në detyrat e shtëpisë. Nuk është ideale, por është një punë shumë e madhe që është bërë nga të gjithë në mënyrë që nxënësit të mbas mesin mbrapa me mësime. Është një numër i nxënësve të cilët nuk kanë patur asnjë komunikim me mësuesit e tyre dhe për cilët nuk e dinë nëse i kanë përcjell leksionet në radio televizionin shqiptar. Ky numër është i vogël dhe kemi listën emërore të këtyre nxënësve për secilin në shkollë, në mënyrë që kur të kthehemi në shkollë, t'i kushtojmë vëmendje më të shtuar këtyre nxënësve dhe t'i ndihmojnë ta kapin hapin e nxënësve të tjerë të cilët kanë marrë mësim në kushte shtëpie. Kështu që, edhe njëherë po e përsëris, nuk është situatë sikurse të jemi në shkollë, por e kemi rikrijuar mësimin që ndodh në shkollë në maksimumin e mundshëm në kushte shtëpie. Çështja e dytë ka të bëjë me vlerësimin e nxënësve. Na kanë pyetur shumë nxënës, edhe mësues dhe prindër, si t'ja bëjmë me vlerësimin e nxënësve kur ata në kushte shtëpie i kryejnë detyrat e shtëpisë apo edhe testet që ju dërgojmë, dhe ata mund të kopjojnë apo edhe mund të sjellin detyrat që ja ka bërë dikush tjetër. 2 përgjigje i kemi te kjo pyetje. E para, mësuesit njohin shumë mirë nxënësit e tyre, dhe nëse sjellin për një herë një detyrë të zhvilluar shumë më mirë se sa që e ka zhvilluar gjatë vitit në një lëndë të caktuar, atëherë mësuesi e din se o i ka ndihmuar dikush, o nxënësi ka kopjuar nga libri. Dhe natyrisht nxënësi edhe penalizohet. Po pjesa e dytë, që besoj është dhe më e rëndësishme se sa pjesa e parë, është se ky vlerësim që po ndodh përderisa mësimi po zhvillohet në kushte shtëpie, është një vlerësim orientues. Pra nuk është notë formale finale. Nota formale dhe finale vendoset kur të kthehemi në shkollë dhe nxënësi pyetet prap ose testohet prap nga mësuesi për leksionet që janë zhvilluar në këtë kohë apo dhe leksionet që janë zhvilluar më përpara. Sa i përket provimeve kombëtare, që është vlerësimi final sidomos për ata që mbyllin shkollën e mesme, unë kërkoj nga maturantët të mos stresohen shumë, të mësojnë për aq sa është e mundur, të bëjnë ushtrime me librat që i kemi botuar përmes qendrës së shërbimeve arsimore ku ka pyetje të cilat kanë rënë në maturat e viteve të kaluara dhe thjesht të përgatiten për një test të zakonshëm që do e bëjnë kur të kthehemi në shkollë, kur të përsërisim leksionet që kemi zhvilluar në pjesën e parë të vitit dhe kur të bëhemi gati për maturën shtetërore.
Nëse nuk arrim që të përsërisim leksionet që kemi bërë gjatë kohës kur kemi qëndruar në shtëpi, ato leksione nuk do të reflektohen në maturën shtetërore, pra nuk do ketë pyetje në maturën shtetërore nga leksionet që nuk janë zhvilluar në shkollë. Në varësi të datës se kur kthehemi në shkollë, do e shohim edhe sa tema të reja dhe koncepte të reja mund të zhvillohen në shkollë, apo sa nga konceptet që janë mësuar në kushte shtëpie mund të përsëriten në shkollë, në mënyrë që të vendosim se cilat nga ato do jenë apo nuk do jenë në maturën shtetërore. Pra nuk ka vend për stres, thjesht duhet të qëndrojmë të angazhuar edhe në këtë periudhë në mënyrë që të përgatitemi që ta mbyllim këtë vit shkollor sa më suksesshëm që është e mundur.